Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin ton. Gjësila Mirtazaj duke se sapo i ka shtuar më shumë dyshimet për një divorc me Besin. Në foto që ajo ka postuar një instastory, duke se nuk e ka unazën e martesës në gisht. Prej ditësh rriti pozien nga ludime, teksa ta nuk e ndjekin më njëri tjetrin në Instagram dhe gjithashtu këngëtarja i ka fshirë të gjitha fotot me Besin. Edhe psa ta vetë nuk e kanë konfirmuar lajmi dhe vjojnë të postojnë fotot të ndryshme nga jeta e përditshme. Gjithashtu është vënë se ndërkohë Gjësila vijon të ndjek në Instagram kunatën e saj Ana Kallaku. Edhe kjo e fundit vazhdon të ndjek këngëtaren. Kjo është era e dytë që çifti përflitet se po ndahen, asakoja ata i dhan fund zërave me një deklaratë publike, ndërsa tani askush prej tyre nuk i ka komentuar ende aludimet e radhës. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.